jeni të njoftuar se dje një ushtarak i yni, bashkëpunëtor i yni, kolonel Gyrner Murati, ka ndru jetë, kështu që besoj do të keni mirë kuptim se kjo ngjarje determinon edhe disponimin ton dhe emocionet tona. Sidoqoftë, ne duhet të vazhdojmë me detyrat tona të përditshme të sfiduar edhe me situatat e tilla.